Përshëndetje Meq, sot fillova të bëj video në lidhje me zhvillimin personal pasi shumë nga ju kam pas kërkesa se si mundem t'ju asharoj se si të fillojnë të zhvillohen personalisht. Unë quhem Antigona Behrami, jam pjesëtare e zhvillimit personal në nivelin 4 tek unë jam fuqia. Po filloj këtu në mënyrën më të thjesht e mundur se si mundem t'ju asharoj sa më e thjesht që ju mund t'a kuptoni më lehtë. Zhvillimi im personal filloj para 5 viteve, kur gjindesha në një periudhë ku nuk ndjehesha mirë, gjithçka rreth meje nuk kishte asnjë kuptim, gjithçka më pengonte, gjithçka më dukej monotone, gjithçka çfarë mua më rrethante, nuk më jepte asnjë ndjesi të mirë. Thjesht fillova të kërkoja diçka që mund të më kthente në lumturinë që kisha shumë më herët, sikur të gjithë që i kemi kur ishim fëmijë. Fillova të mësoj shumë rreth zhvillimit personal. Kam lexuar shumë libra që kanë të bëjnë me zhvillimin e personit. Për shembull, njëra ndër gjërat më së shumti që më kanë ndihmuar ishin CD-t Dëshira juaj është urdhri juaj nga Kevin Trudeau. Aty e kuptova se Zoti neve na kishte lënë një fuqi të cilën nuk e kemi ditur, ka shumë prej nesh që nuk e din. Edhe unë isha njëra ndër ta, pasi nuk isha dëgjuar asnjëherë nga askush se si ka mundësi që jetën tonë ta krijojmë ne ashtu siç duam. Do me thonë, krijimtaria jetës tonë kishte filluar dhe vazhdon gjatë gjithë kohës, por duke udhëtuar në këtë jetë që na u dha dhuratë, kisha krijuar gjëra pa vedije. Kur fillova të mësoj se mendimet janë gjëra dhe nëse ne lirojmë mendimin negativ dhe i japim emocioni negativ atij mendimi, gjërat e njëjta tërheqim në jetën tonë, atëherë vendosam që të ndryshoj dhe të filloj të punoj me vetën time, ta provoj se sa funksionon kjo. Me të vërtet njerëz, funksionon të për mrekulli. Fillimisht ishte shumë e vështirë se ishte një diçka e panjohur për mua dhe gradualisht vetbesimi im rritej. Rritej vetbesimi në mënyrën e realizimit të gjërave duke praktikuar gjatë gjithë kohës vetdijshëm ligjin e tërheqjes. Kur fillova të marr në fillim gjëra më të vogla, duke u nis ndjesinë që ndryshova të ndjesha mirë, ajo ishte gjëja më e lumtur që më bëri në atë kohë. Dhe tani, gjë që jam shumë falenderuese, sepse aty e kuptova se e tërë situata në të cilën kisha kaluar për shumë kohë, kishte qenë falë mendimeve të mia. Kur fillova të ndryshoj mendimin apo shiqimin ndaj gjërave, gjërat filluan të rrjedhin shumë mirë në jetën time. Fillova të ndihem e lumtur, fillova me afirmimet, gjë që unë edhe para pak ditesh e postova se nëse jeta do të kish qenë diçka që na kish dhuru një gjë magjike apo një shkop magjik, do ta quaja atë shkop mirënjohje. Fillova të jem mirënjohëse për shumë gjëra në jetën time, për familjen, për shtëpinë, për gjithçka që më rrethante, sepse atëherë kuptova se sa e rëndësishme paska qenë të ktheja fokusin te falënderimi,
atëherë kuptova se gjithçka ka të bëj me mua, gjendja në të cilën isha ishte fal mendimeve të mia, fillova ndryshova çdo ditë. Në dhomën time të xhumit, bëra tabelën time të vizioneve, fillova të falenderoja mëngjes, mesditë dhe mbrëmje, ashtu siç rekomandohej te çdo mësues spiritual, po ashtu në mësimet të cilat i mora nga mentorja ime, gjë që i falenderohem përjetësisht Mimoza Thaçit. Dhe afirmimet i bëja mëngjes, mesditë, para xhumit, në çdo kohë që më vinte në mendje. Duke u falenderuar, gjërat filluan të rrjedhin aq mirë, aq mrekullueshëm, dhe jeta ime me të vërtetë është bërë një mrekulli. Sadopak besoj se ja spjegova këto se si funksionojnë gjërat dhe sa i rëndësishëm është mendimi. Do të mundohem për çdo pyetje tuajën dhe për gjithçka çfarë mësova dhe të cilat i praktikoj në jetën time dhe ato të cilat mësollën mua deri këtu ku jam tani, dhe se si më rrodhen në jetën time gjërat mrekullueshme, do të vazhdoj në videot e ardhshme, që të mos ju marr shumë kohë juve, por do të jem këtu gjithmonë duke munduar sa do pak t'ju ndihmoj në këtë rrugë tim, për të cilin sigurisht për dikënd do të jetë shumë i nevojshëm, ashtu si që ishin të nevojshme për mua gjithçka, çdo informacion sa do i vogël mua më ngriste vibrimin dhe me pasuron të mendjen tem, sepse me të vërtet kemi nevoj të gjithë të mësojmë, ne të gjithë jemi një, ne të gjithë jemi të rëndësishëm, ne të gjithë mundemi t'ia dalim pavarësisht çfarë situatë gjendemi, ne të gjithë kemi ëndra për t'i realizuar ato, për t'i marrë të gjitha ato çfarë duam, së pari të fillojmë të falenderohemi, pastaj gjëra do të rrjedhin si me magji. Është me të vërtet zhvillimi personal, është një mrekulli ku jam mirënjohëse dhe falënderuese të gjitha atyre që bëjnë pjesë në jetën time, që më udhëzuan drejt kësaj rruge që unë e quaj rruga mrekulli bërëse. Shumë dashuri për ju, falënderuese dhe mirënjohëse pa fund që më ndiqni në Instagram, në Facebook dhe tani në kanalin YouTube. Do të ofroj këtu për ju gjithçka çfarë di, dhe asnjëherë nuk do të ndaloj drejt realizuari ëndrat e mia, së bashku me ju të rritemi në këtë rrugë. Ju përshëndes, gjithë të mirat për ju.